Kërkun së mundën i me gjithë. Vetëm 2 euro metri katror. Deponimi e 600 metra katror, me disa zyre, toalet, Prishtin, rruga shumë e gjanë, për parkimin e veturave, për mu afru shteperi, kombat me imrenda, shteperi me imrenda, s'ka depo sin andër. Pra 1600 metra katror, investoni në biznesin e Kosovës, mos në shkojnë rinia jashtë Kosovës. 1600 metra katror, metri katror, vetëm 2 euro, nuk ka në Kosovë së në gjeni, zyret i ka atje, toaleti është jashtë, banjo, 383-442-013. Për para mundën i parku shumë vetura. Depo me vetëm 2 euro metrin katror në Prishtinë dhe rrethin nuk mund të gjeni. Por ne ju kemi gjetë për biznesin e juaj, 1600 metra katror rrugës për fush Kosovë, afër kazermës Adem Jashari, ka 1600 metra katror plus 2 zyre, parking për 20 vetura, për disa shlepera, pra diçka fantazi. Ta zhvillojmë biznesin në Kosovën ton të bukur. Numrin e mobilit e keni në ekran. Respekte.